Më thuaj pak nëse lejohet dhe nëse ne mundemi ekskluzivisht për rezidielli të bëjmë një guid të na udhëheqësh Drilon, në galerinë e artit modern, në një vilë, nëse e shohim nga jashtë, është një vilë neoklasike milaneze apo jo, e ndërtuar diku rreth viteve 1760. Shumë e saktë. Quhet Villa Reale, ka disa emra fakt. Galeria e artit modern, përse se u quhet kemi figurat e vitit 1760. Pastaj, po në vërtetë emri i saj vërtet është Villa Belgjojoze. Villa Belgjojoze ishte sepse ishte është kërkuar që të ndërtohet nga Ponti Ludovico Belgjojoze. Në atë periudhë ishte marrëdhënie të Milanës të mbos Lombardia ishte nën dominimin e Austro-Hungarez, Austrian. Përveç historikut tjetër, çfarë mund të admirojnë turistët, vizitorët që hyjnë brenda vilës reale? Dgjoj, kjo vilë do në një park shumë të bukur. Ju dini që llojet e parqeve nga Europë janë dyllë. Janë të stilit francez dhe të stilit anglez. Stili francez është shumë simetrik, kurse këtu kemi një stil anglez. Kemi parë vilën dhe nga jashtë, por shohim dhe ambientin e brendshëm të saj përmes fotove të mundësuara, po? Në ambientin e brendshëm, përveç të parkut që kemi një park anglez, qoftë përballë, qoftë në shpatullat e vilës, në katin e parë gjejmë gjithë artin e autocentrist. Se mund na bësh një guid me anë të telefonit nëse do të kesh internet, do të ta kërkoja faktikisht. Do kemi internet, tani do shkutemi tani si dëshironi unë. Si që jemi me telefonin, ne duam të jemi të përfytyrojmë ekskluzivisht sikur jemi aty brenda vilës. Pas shpinës time kam Lutrek. Lutrek ishte një person shumë interesant. Frekuentonte Bonluit, Montmartre, Bonluit e... Po, na e merë telefonin dhe na e trego pak ambientin në një... Ja, po, trego. Në një kënd më të gjërë, të shohim pak nga brënda, me ndoni pak një guid online, një guid që e mundëson Driloni ekskluzivisht për rezidielli, brënda një prej muzeve më të njërë, po? Një impresionist, mani shumë e papë, Mio Monet, mani. Po. Okej. Pastaj, tu kemi ata të kamerë nga ona tjetër që dhe ju të shihni pas më mirë. Jemi brenda të gjitha rregullave, kemi marrë leje apo jo, Drilon, për të treguar punët e famshme brenda vilës. Tu kemi Sisley, impresionista Sisley Degas në Renoir, Sisley Baudin, jemi gjithmonë në artin impresionist, tu kemi Gauguin, dhe ishte shumë personazh interesant. Por se këtu kemi atër që një më shumë Van Gogh pas Picasso's, që një më shumë Van Gogh ishte në periudhat e para, për admiruesit e artit. Van Gogh filloj të pikturën të në moshën 30 vjeçare, se në pëllim do të ishte pastor, dhe kishte në probleme psikike në faktë gjatë gjithë periudhës e jetës ti, këtë ishte shumë i ri, edhe pas taj mendimin e Lao Teo, arrit të pikturantit, edhe të ndishtë atë kalvarin e shqetë të qukëm të ultimeve që në vitet në fundën të viteve në fundën të viteve 800 dhe në fundën të viteve 900 që u eshin përshin Drilon turistët apo vizitorët që vinë brenda galerisë apo muzeve të tjera ku ti punon dhe je si pas fluksit të turistëve dhe të vizitorëve aty, për qëfar janë të më tepër të interesuar? Dhe si është fluksit tani, ka filluar të ketë shumë turistë brenda? Ta emrat internacionali, dhe gjokë, Milan është të vizituar në përësisht në shumë në vjerë dhe në pranë vjerë. Kurse në vjerë dhe në dhivër pa në fanë, si të mos gjatë vjerë, se më në poshatis është të poshtë më një korek gushtë, edhe filimin e mujë shtatorë. Po kërësisht janë të interesuar, janë të interesuar goqa, Europa në përgjësi, po Italia, kanë shumë pasuri kulturore, patrimonje kulturore. Qiko, mund të akthesh pak telefonin nga nga tjetër për të bërë një panoramim më të gjërm, me plan më të math të galeristë, të mendojmë si kur jemi aty brënda
një prej muzeve më të njohur në Milano, në Galerinë e Artit Modern, sikundër Driloni, erë të tjera nëse do të jesh te muzet e tjera të famshme, sigurisht që qytetet e tjera italiane shquhen për muze të famshme me punët më të mëdhaja, ja tek kemi dhe pamjen Boccioni, më të qartë tani, po. Një futurist që këtë kjo, edhe kjo visë më shumë të rejështë, shumë patriotën, në fatë u vra në një dërko që më bëndë të disa prova gjatë luftës parë patrore, edhe ishte, ja, të për shembol është përshkrimi natyres, si që kanë përshkura futuristët. Futuristët ishte një revizje kërësisht italiane, lombarde, edhe që për herë të parë në tulli në gazetën Figaro. Figaro ishte gazetë për publilëshme, i bingë dhe mojë francese. Besoj aty e humbet mes madhështisë të këture punëve. Bala dhe Boccioni ishin dy kërësorët të futuristit në Itali. Më thonë që du të kemi pak horizontalisht kamerën, që ta kemi më të qartë, të jemi deri në fund të bishëm. Pirandelon, jo shkrimtar, por piktor, se shpesh nga trojnë, që qoftë Pirandelon, qoftë Manzoni, se kemi një Manzoni shkrimtar dhe një Manzoni piktor. Ta është u qojtë e një pjesë pak moj internacionale. Po? Tu kemi gjithmonë Morandin, gjithmonë edhe kjo është metafizik. Ja, shumë, tu kemi një movimen tjetër, Betisis, një movimen të quaj Kjarizmi, që ho shumë vetëm në Lombardi. E kuptoj. Mirë, aty është e pa fundme, tashmë ne duhet gjithë paradites që të depërtojmë brënda mureve të... Ja, të shkurtojmë. Të galerisë artit modern. Por tani, bisedojmë pak sepse kanë fluturuar minuta, Drilon. Një tjetër pasion, ku ishim? E, po do ndalemi pak. Të Picasso, ja, të kemi Henri Matisse. Okej. Kurse këtu kemi Picasso. Ja, dhe ndalemi tek Picasso me punët fantastike. Tu dhe të kishim shkuar, po... Sepse sigurisht që është një galeri shumë e madhe dhe ka pun pa fund që mba mbrënda kjo vile dhe sigurisht është një destinacion, një nga atraksionet më të bukura në një nga. Do janë ndërpreja pak për Picasso, sepse e kam pak fiksime dhe më të pak. Të pëlqenë. Edhe po, është autori preferuar. Kryon një emocion të fshetë, nuk është një emocion që të i drejtë për drejtë, po është një emocion të ushë nën toksor që tje për Picasso-së. Faleminderit Drilon, me gjithë historikun dhe duhet pa tjetër, duket që je kaq i pasionuar pas artit sa ke mësuar jo vetëm rreth punëve dhe historive të ndryshme që përcillen përmes autorëve brenda kësaj vile, por edhe muzeve të tjera të cilat do të kemi mundësi ti tregojmë herë tjetër në Reze Dielli.